Një 37 vjeçare ka gjetur vdekjen nga motra e saj, pas një konflikti familjar në kryeqytet. Në shtëpinë e tyre në rrugën e Kavajës, Amanda Pushani u qellua me thik nga 40 vjeçaria Marcela Pushani, me profesion mësuese. Ngjarje kjo e ndodhur në kushtet e vetmbrojtjes. Kjo ka qenë deklarata që autoria ka dhënë për policinë pas arrestimit këtë të diel. Duke shpjeguar se motra e saj e kishte kërcënuar atë si dhe nënën e tyre, se do t'ju merrte jetën. Marcela Pushani tregoi gjithashtu në polici se prej më se 10 vitesh motra e saj ishte alkolizuar dhe problematike, dhe në momentin e krimit, mëngjesin e së shtunës, ato po debatonin pikërisht që Amanda të hiqte dorë nga alkoli. Por kjo nuk u prit mirë nga viktima, e cila sipas motrës së saj mori thikën dhe e kërcënoi atë dhe të ëmën me të cilën jetonin. E fillimisht vdekja e 37 vjeçares u raportua si vdekje natyrale, por pasi trupi i pajetjes së saj ju nënshtrua kontrolleve mjekoligjore, u zbulua se shkak që ajo të ndronte jetë ishin plagët që mori nga thika.